Qendra e transferimit të teknologjive bujqësore ka nisur kontaktet me grupet e interesit për të përcaktuar se kush do të jetë përfituesi i projektit Ushqimi Shëndetshëm Food for Health. Drejtori i QTTB-s në Korçë, Roland Meqa, i bën me dije se në këtë fazë të dytë do të bëjnë përcaktimin se cilat janë produktet tipike zonale të rajonit të Korçës, për të cilat duhet ju vjet në ndihmë fermerve apo përpunuesve të tyre, dhe më pas do të hartojnë projektin për investime falëngritjes së një laboratori inovativ në zonën industriale të Korçës, i cili do të kryej përpunimin, ambalazhimin, logimin dhe certifikimin e tyre, dhe pse jo edhe tregtimin në tregun evropian. Projekti Food for Health është një projekt i Interreg IPA i Bashkimit Evropian, që vërtet do të vijë ndihmë fermerëve të zonës Korçës, të cilët merren me prodhimin dhe përpunimin e produkteve tipike zonale. Ne kemi mbyllur fazën e parë të realizimit të projektit, një fazë mjaft e rëndësishme, në të cilën ne kemi bërë të mundur njohjen e opinionit publik me atë çka do të realizojë ky projekt. Pra kemi bërë takime me pjesën më të madhe të partnerëve të rajonit Korçës, pra të gjithë bizneseve të interesuara që merren me produkte tipike zonale, pasi ne mendojmë që në këtë investim që do të realizohet, do të ngrem një linjë për punimit të produkteve tipike zonale, në të cilën ne do bëjmë të mundur certifikimin e këtyre produkteve. Pra ne, në laboratorin që do ngrihet, do të ngrem një linjë pilot, e cila do të transmetoj gjithë pjesës që merret me produkte tipike zonale, se si ata do të realizojnë ambalazhimin, paketimin, tregtimin dhe logimin e këtyre produkteve. Pasi mendojmë që faza e fundit e këtij projekti do të merret kryesisht me certifikimin e këtyre produkteve, për të bërë të mundur që këto produkte, të cilat sot janë në përpunim në gjendje artizanale nga fermerët e rajonit të Korçës, të jenë produkte fitimprurëse në treg. Pasi në fazën e fundit të certifikimit të këtyre produkteve, ne gjykojmë që këto produkte do jenë të gatshme për të tregtuar dhe në tregun evropian. Ky projekt do të shtrihet në një har kohor prej 37 muajsh dhe do të jenë një sër partnerësh përfitues. Ai do të bëjë të mundur rregullimin e zinxhirit ushqimor dhe përmirësimin e standardeve të ofruara te produktet e zonës, duke u përshtatur atyre që kërkohen sot në Bashkimin Evropian. Mbështetës të këtij projekti janë Bashkia e Korçës dhe Universiteti Fanoli.